e zbatutën epike Jasminës. A i vërtet e ka emrin Prince, por princi i vërtet për ty jam unë. Takimi i parë mes Jasminës dhe Princit. Ata të dy u shfaqën shumë të afërt me njëri tjetrin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe madje princi e bëri që të sfidonte frikën e saj më të madhe, të fluturonte me aeroplan. Mirëpo takimi mes tyre nuk u prit shumë mirë nga Andi, që ka qenë djali i parë i cili ka rrëmbyer një puthje Jasminës. Për shkak të këtyre arsyeve, Andi dhe Jasmina patën një përballje në fund të emisionit me njëri tjetrin. Andi tha se është tërhequr nga Jasmina sepse ka vënë në re të gjitha veprimet që ajo i bën me qëllim, ndërsa Jasmina tha se disa veprime ajo nuk mundet t'i bëjë me Andin sepse ai nuk e ka dhënë kurrë mundësinë, duke qenë se gjithmonë largohet i pari pas përfundimit të emisionit. Andi u justifikua me faktin se ka punë ndaj detyrohet të largohet me shpejtësi, teksa shtoi: "Ai vërtet e ka emrin Princ, por princi i vërtet për ty jam unë." Jasmina tha se ajo nuk ka nevojë për një të dashur që e bën për të qeshur, por për dikë që e mbron, si princi.